Sot janë zgjuar më herët maturantët se kanë provimin e tyre të parë natyrës shtetërore. Suksese të gjithëve çasikleti. Jo, më nuk besoj që e kanë me sikletë, se është provimi i parë që është ai i anglishtes, po sido që të jetë sot fillojnë provimet e maturës, edhe për aq kosa janë ata të cilët në shtëpi kanë maturantë dhe prindit janë shumë shqetësuar. Plus mbi gjitha pastaj është kjo çështja e notës, se fillon pastaj ky sistemi me rit preferencë ku do shkojnë etj etj. Është shumë e rëndësishme se si do dalin tek provimi i parë. Ne do të shkojmë tani këtë lidhje direkte me Malvina Gorea, me cila ndodhet me maturant këtë mëngjes përpara se të hynë provimi. Mirëmëngjes Malvi, për ty. Mirëmëngjes Malvi. Mirëmëngjes. Edhe ngani këtu. Sigurisht e the, Eno, në fakt nuk mund flitet për emocione për sa i përket provimit anglishtes. Teksa ne erdhëm këtu po përshëndeteshim me njëri tjetrin dhe thoshin suksese, çfarë suksese në anglisht? Do të thotë që ju keni. Ama ka çka anglishtja, unë s'e kuptoj. Anglisht është. Ja zi keni për çfarë? Provim. Ju qofshi. Provimet, okay, janë deri diku të mira sepse ne jemi futur në rrjetin e provimeve që më para provimet që kemi bër, pra jemi deri diku të përgatitur dhe përveç kësaj niveli është deri diku fillestar që është B1. Dhe nuk e keni fare me stres me sikletë, me sa po kuptoj unë. Ndërkohë, sa kohë ke studiuar, Igli? Në fakt, mund kem studiuar rreth 2 ditë të fundit vetëm. Është anglisht, siç ata dhe vivi, nuk është se kemi ndonjë stres më. Fakti ke qenë në plazh dje, për mos, nuk është se ke mësuar. Kjo është sekret. Ndërkohë, e keni lexuar rregulloren për provimin e sotshëm, Sara? Po, kemi lexuar rregulloren që duhet kishim stirlaps me vete, kartën e identitetit, të mos kishim telefonat, uniformën, paraqiteshim në orar. A ka më shumë rregulla, ardhit më shumë masa disiplinore, le themi, nëse i shkelni këto rregullat në raport me vitet e kaluara? Çfarë ju kanë thënë? Në fakt mirë është më mos i shkelim rregullat çfarë lloj rasti, se kuptohet të përballemi me masa që s'duhet. Dhe edhe këtë vit se besoj të ketë në mas tepër, po gjithsesi duhet të përmbajmë rregullave me qetësi, me durim, edhe të gjithë do marrim. Dhe me dashuri. Zot, a thoja, po edhe me dashuri. E kuptoj mirë. Ina, sa kohë, domethënë, keni parashikuar studionin dhe për provimet e tjera, kë shikoni si provimin më të vështirë, më kompleks? Keni të radhës së letërsisë pas anglisht? Po tani, duke qenë se matematik, letërsia dhe anglisht janë tre rëndë të bazë për 3 vite, dhe ne i kemi bërë nga 3 herë në javë, mendohet se janë disi më të lehta, ndërsa lëndët me zgjedhje, pavarësisht se ne mund të kemi zgjedhur vetë, pretendo që kemi domethënë nivel më të lartë, se përderisa ti ke zgjedhur këtë, do të thotë që je shumë mirë në këtë lëndë. Kupton? Dhe koha për shkakun për të studiuar mund të ketë qenë për shembull një muaj para, sepse duhet të ndarë me javë puna, duhet të jesh shumë sistematike që të arrish të bësh në kohë gjëra. Ndërkohë, Vivian, kishe diçka që të shqetësonte lidhur me ndryshimet e herpashershme, rregullat e ministrisë, vendimet që ato i ndryshojnë, ndoshta në kohë të përshtatshme për ju? Po, siç e tha edhe Eno përpara se ne dilim transmetim, janë udhëzime dhe sistemi i ri që ka filluar që nga vjet. Udhëzimi i fundit ka dalë javën e kaluar, madje ne bëmë një trajnim në shkollë për të kuptuar më mirë ndryshimet e reja. Pra jemi pa konfuz për sa i përket edhe pjesës së universitetit, çfarë kërkojnë ata. Është gjithmonë frika që diçka mund ndryshoj gjatë rrugës dhe ne mund të kamin pa përgatitur. Kjo është pra ajo që shqetëson. Ndërkohë, i keni menduar pas këtyre provimeve dega ndoshta ku do doni të studioni, ku pika e fortë, domethënë, kë keti? Për sa më përket mua nuk është se kam ndar mendin për një shkollë caktuar, thjesht do pres momentin edhe do të shoh çfarë shkollë. Ja të kalë plazhin një orë më. Çfarë dali rrugës? Kalë plazhin. Nuk është plazhi, është çështje e ndani me njëri tjetër, si më thënë, ndani në shtëpi me familjen apo dëshira juaj, po këtë kur të vinë një moment tjetër e pyesin. E di se çfarë do të flasim vetëm pas pak për shpenzimet e vazhdueshme që ju si maturant keni. Sidomos për mbrëmjen e maturës, se mbrëmja e maturës nuk kalohet kaq kollaj. Ju qëndroni aty sepse biseda nis tani. Mirëmëngjes Dasara Karaiska. Mirëmëngjes Dasara, që unë nuk e di si e mban mend ti mbrëmjen e maturës më aq shumë vite sa kanë kaluar. Kjo tregon që ke memorie të fortë. Po pritet të na e thotë. Ose nuk do nisim me maturën tonë. Ta nisim me kujtime. Jo, jo, e nisim, e nisim me atë, po dua të them që nuk më mbaj mend kë. Domethënë, kam përshtypjen që po të kisha pasur shëmbuj si Erik Fullani, Noizi, gjëra të natyrës, do kisha mbajtur mend më shumë se do kisha shpenzuar shumë. Do kisha kam bërë më shumë qef, kam përshtypjen. Se sa kam shpenzuar. Kur flasim për shpenzimet dhe sidomos familjet e din shumë mirë këtë, natyrisht që ka një lloj
dëshire të maturantëve për të kaluar sa më mirë atë mbrëmjen e fundit me shokët. Por në portofolin dhe në buxhetin familjar kjo kushton. Kemi bërë material, shiheni pak për të kuptuar kostot. Tani me një prologaritje për vajzat shkon mesatarisht tek 560 deri 600 lekë të vjetra mbrëmje maturës. Ndërsa me një prologaritje për djemt plus makinën me qira që ndoshta e ndajnë shkon diçka më pak tek 340 deri në 400 lekë të vjetra për mbrëmje maturë. Që se ndajnë se shqiptari do tjetë vetëm ai. Ta këta i x-jashtën. Ta me qira fjalla. Se ti interviston vazhdimisht kur ndajnë nga mbrëmje të maturës. Kështu është, e kanë një lloj gare kush bën shpenzimin më të tepruar? Pa dyshim se gara fillon që të Instagrami, do me thonë, duhet të tregosh aty, do shëmbujt meren tani aty, kam përshtypjen që kjo është ajo që ndikon. Po më shumë se sa në për intervista, unë i kam parë këta djemë dhe vajza aty ku shkoj dhe regulohem, okej, që ajo është një make-up artist i promovuar e këshu, por do me thonë që e ka një emër, po dhe lufta që bëjnë, këta 18 vjeqar, është që të shkojnë qoftë edhe për të bërë grimin tek më i madhi, më i miri, më i kërkuari, tek Liri Vera Grabockës. Okej. Që i bie ti edhe ndër më të shtrenjtë. Këta emra që për hir të vërtetës dhe neve që kemi për jetën që punojmë, mendohemi çik kur shkojmë edhe rregullohemi. Vendose pak veten tënde në pozitën e sa të vi fëmijë bëhet maturante po. E atë shikon atë mendova, domethënë kur pash materialin në pozitën e prindërve tash që po dëgjojmë. Çfarë mendove duhet fillohet kurse derisa mbahet vajza. Do të marrë ai shumë sa shkon. Është çështja që ajo është në garë pa dashje me të gjithë shokët dhe shoqet e klasës. Me thënë është ajo lufta e prindërit për mos ta bërë që ajo të ndjehet për balë të tjerve. Më parë ora. Po, ndërkohë që mendova këtë tjetërën, po, apo bëju në gabim që t'i apë të shëmbull. Në një ndërkohë që është gabimi për të mos e mësuar, kështu, është ajo prindi që thotë, po tani jo do përbalet, po do vjetë në pozita. Ja ku i ke, po t'a shosh edhe njëherë në mënyrë detajuar, fustani për femrat plus aksesorët, 300-400 lekë vjetra. Po për gjithë e, unë informova para se t'vja këtu për çmimet, stilimi flokëve dhe grimi nuk është kur 20.000 lekë, po thuaj se të gjitha salonet e Tiranës, në qofë se janë, ato janë 20.000 lekë të vjetra. Të vjetra, të vjetra. Sepse të gjitha salonet e Tiranës, mesatare e sipër, po kur bëhet kjo gara, tani sigurisht që ne nuk do shkojmë këtë parukëria lagjës. Te lorat e bona. Po, të shkon diku nga 10.000 të reja, dhe me thënë 100 dhe 150.000 lekë të vjetra. Vetëm të regulosh flokë dhe të përsh grimin për vajzat. Tani, unë nuk e di nëse janë paka shumë këto shifrat të cilat ne i kemi marë duke folur me maturant dhe thjesht duke i pyetur sa i kushtojnë zërat 1.000 dhe prindrit këte e din shumë mirë, por shkojmë tani tek maturantët dhe i digjojmë pak vetë Dasara, edhe njëherë këtemi tek Malvi e cila ndodhe me maturantët, besoj i digjuan shifrat, janë në këtë periudhën e përgatitjes besoj me familjarët për t'i kërkuar sa leki duhet për një gjë dhe sa leki duhet për gjën tjetër që t'jenë mbrëmjen e maturës. Në fakt, komenti parë që bën maturantët këtu ishte sa shumë, sa shifër e lartë, me sa duket, pas kam një grup kursimtarë, që ka vendosur të shpenzojnë më pak. Keni ju buxhetin, ti Vivian. Faktikisht është vërtet që vajzat sidomos harxojnë shumë sa meshkujt. Megjithatë, siç e the edhe ti, ajo shifra që u përmend më pak përpara ishte pak e depruar, sepse shpenzimet deri diku shkojnë tek 300.000 lekë, po them, bashkë me fustanin, takat, tualeti parukire, ashtu që do të thonë dhe të detaj më i vogël, maksimumi shkon 300.000 lekë. Ama, vajza, po ashtu edhe djemët. Mund të pyesi pak edhe Inën, sepse vajzat Ina kanë më shumë shpenzime se sa djemët. Ju keni një lloj konkurrencë mes jush, apo jo? Po tani varet nga edhe nga lloji i vajzave, normalisht shumë vajza. Çfarë vajza shihni ju që nuk shpenzoni? Po, ne jemi vajza që kanë dalë në televizor. Edhe duke qenë se jemi të tjera, prindit gjithmonë kanë atë tendencën që gjithmonë të na sigurojnë më të mirën neve. Po ka vajza të tjera që duan që vetja e tyre të duket më e mirë, më e bukur dhe okay, s'ka asgjë të keqe këto. Por që thjesht vajza fustani le ke bler, sa të ka kushtuar? Po, fustani s'kam bler akoma, jam shumë preokupuar me provime për momentin. Kështu që do kem kohë ta mendoj. Mirë, igli ti kostumin e ke gati, do ta marrësh me qira, do ta qepësh sa blesh. Në fakt unë do i shep kostumin, është gati ta marrë dhe më thënë. Ka ngjitur vetëm pak detajet vogla për të rregulluar, por çmimi nuk shkon më shumë se 100.000 lekë, dhe më thënë që nuk ka shpenzime. Edhe Sara?
Unë nuk është se jam shumë e sigur për këtë pjesë në fustanit, besoj se do e qep. Po, prapë se prapë, shifra që u dha aty është shumë e lartë, për, do më thëmë për budgetin tonë. Personal, do më thëmë. Një fest pas mbrëmjes, diku në Bregdet, nuk e di, nuk do shkoni ju? Po, do shkojmë për të shkuar, po. Prapë, 600.000 lekë ishte e tepër. Okej, okay, Malvina, qëndro aty, sepse ndërkohë vazhdojmë edhe ne këtej. Po thoshe dasa? Jo, se më bëri përshtypje ajo, vajza tha, është shumë miliard për buxhetin tonë personal. Një maturant nuk ka një buxhet personal. Në, unë e kam filluar punën 17 vjeç, por nuk kisha një buxhet personal, sepse isha 17 vjeç, isha minorene, shkoja në shtëpi, dhe logjikisht jetoja tek prindrit dhe dorëzoja legën, nuk... Nuk e di çfarë do të kesh buxhet personal, s'është ajo vajza. Besoj ku kuptojnë buxhet personal, nuk kuptojnë atë hapësirën që prindrit i japin në raport me kërkesat që kanë. Po është interesant fakti që maturantët thonë që shifra e lartë, ndërkohë me dasën apo diskutojmë që realisht çmimet që janë aktualisht në treg janë në mos sa që i kishim ne nga informacionet, ndoshtë edhe më të larta, pak të në përpjesën e make-up-it. Ani kam parë konkretisht, unë nuk po flasë, dhe me thënë, me statistika, po flasë që tek vëndet ku unë shkoj, që marë fustane për një event, e kuptonë, ose ku shkoj dhe regulohem, kam parë që bënë 3-4 vite rjeshtë, që i shosë se sa shpenzojnë, tani unë nuk flasë me statistikë, flasë konkretisht, që ndoshta rasti atyre të rinjve së shenjëti me ato që kam parë unë, po masa është kjo që shohim për ti. Okay. Ose ndoshta ata kanë dalë televizor dhe duan të bëjnë njerëz të thjesht. Tani është momenti që ta diskutojmë edhe këtë pikë. Përpara 4 ditësh maturantë, të cilët natyrisht sot janë në universitet, pra janë student, po dikur ish maturant. Ma tregonin që ka një sistem dhe le ta dëgjojmë pak mirë, na e konfirmojnë apo ka një sistem të filtrimit të parave nga nxënësit tek drejtoria e shkollës e cila e organizonte mbrëmjen e maturës. Dhe gjithmonë thuhet që ka një z që përfitohet nga ata që bëjnë sekserin, fjala vjen ish drejtoresha e shkollës apo drejtoresha e shkollës apo nëndrejtoria apo nëndrejtoresha. Pra, kushdo. Fjala vjen i japin një tot të parave për shpenzimet e mbrëmjes maturës, ndërkohë që në të vërtetë kushton më lirë. Tani ai organizoni vetë ju apo ju organizon shkolla? Që të kuptojmë, lekët, si më thënë, i menaxhoni vetë ju si nxënës, apo në përmjet shkollës shkojnë diku tjetër, ku mund të ketë mundësi abuzimi? Okej, okay, atëherë mbrëmja maturës organizohet nga senati i shkollës, okay, që sigurisht është organi pavarur. Me gjitha të për çdo gjë na duhet dhe miratimi drejtoreshës. Ne bëjmë diskutimin me lokalen, a i nësillë disa oferta dhe ne pranojmë ato që na duket më optimale. Po drejtoresha që se për shumë duhet? Ose duke diskutuar me nësit të tjerë. Duhet me se duhet të hapin drejtoresha aprovimi? Për sa i përket fitimeve, mund të them që nuk jam informuar, sepse çdo gjë do me thëmë bëhet më nërë transparente, edhe çmimi i komunikohet direkt në zënësve. Lekët në dridhe nga unë me që nësë jam dhe presidentja e shkollës dhe në këtë moment bëhet që kam bimi me bileta dhe i tërzojnë lokalet. Vazhdojmë pak me lekët aty. Me qëra fjala, sa është, sa i takon një gjimnazisti, me që jemi tek lekët, Malvina dhe njëherë. Me ke ndozuar lekët që restorantin ato për shëmbull, me ndojon, që mu të apyesim në gotë. Sa do ju kushtoj juve vetëm mbrëmja në restorant? Bileta. E më bileta. Jo, du më dhëmë, bileta i themi, du më dhëmë. 25.000 lekët vjetra është e gjitha që përfshin gjithë eventin e mbrëmjes, du më dhëmë. Gjithë mbrëmje, gjithë darka pra ka këtë kosto, le themi, të përbalueshme. Po e nuk e dinë se kemi kohë se ka diçka tjetër për shtuar? Jepi, Malvina, nëse ti ke diçka tjetër për shtuar, jepi. Paka shumë, domethënë këto janë shpenzimet kryesore që edhe maturantët kanë planifikuar. Ndërkohë, gjithë pjesa e buxhetit sigurohet nga prindrit tuaj apo jo? Pjesa më e madhe sigurohet nga prindrit. Si ju përmendët pak më parë buxheti personal që un kam? Nuk buxheti që prindrit mua më kanë vendosur në dispozicion. Po pra, jo buxheti që un e kam fituar me të ardhurat e mia. Mirë, faleminderit. Mirë, Malvina, faleminderit edhe suksese të gjithëve. Suksese shumë për sot. Le ti urojmë gimnazistëve të kërcejnë një despacito për çifin e çifin e despacito atë me domosdoshmë. Po faleminderit, despacito. Kujdes me lekët. Kujdes me lekët, pokito pokito. Me financat. Suksese shumë. Pokito pokito dhe pasito pasito, di vetëm që është një gjë e sigurt, lekito lekito, sepse kur vjen dasara tek momenti që ata dalin, dhe rrjedhimisht ti mund t'jesh aty, apo mund t'jenë edhe tjerë që mund t'i shohin. Kam tendencën t'a thonë, apo t'a egzagjerojnë.
mbrëmjen e tyre të maturës. Shiko, prandaj volim për shtypje. Do jo se dua të gjykoja ato të rinj që ishin, ata mund të jenë ndoshta shembulli më i mirë që ju keni zgjedhur programin tuaj, më i miri, domethënë. Në rastisën, nuk e di. Më i miri, më modesti, sepse të mirë dhe të këqij nuk ka, po domethënë më modesti, sepse në përgjithësi filozofia, sidomos në atë moshë, tash ne duhet jemi të ndërgjegjshëm se kemi qenë vetë në atë moshë. Është për të zmadhuar pak, për të vetë ndier më shumë, tash kjo është e vërtetë. Si thash edhe në fillim, shembullit që marrim dhe ne shikojmë çdo ditë, paktën në rrjetet sociale është ky. Ora më e shtrenjtë, makina më e shtrenjtë. Kështu që nuk është si në atë kohë që unë shikoj Ardit Gjebrean. Sot thash, ato shohin Noizin, Erik Fullanin, Luanën. Aha. Getuarin me Marinën, kështu që shohim një realitet që është një model e, unë nuk e di, a duhet i vëmë ne faj këtyre trimëve? Nuk e di, është një. Nuk është çështje faji, sesa është çështje kontrolli nga prindrit mbi gjitha, pastaj edhe një lloj fature financiare. Po ja, e gjykova si prind, Eno. Kontrollin unë si prind e vendos. Mm-hmm. Po ajo do shkojë ose ai, në rastin tim që e kam vajzë. Dhe do përballet pastaj me konkurrencën, si do ja bëj? Konkurenca. Si është konkurenca figurisht. Ne që e përmendëm Despacito, faleminderit Desada që ishte në program. Desada se jam unë është një dietë, unë jam Dasara. Tamam, do të isha bollëm shtu pik në fund. Dëgjoni tani Despacito, edhe kjo është për gjithë gimnazistët përpara se të hynë provimin e anglishtes. Pak spanjisht sa për ta thyer. Flash në Top Albania Radio. Këtë e lejmë të orës 8, unë jam Dorian Alato. Maturantët do t'japin sot provimin e gjuhës së huaj, pjesë e procesit maturës shtetërore. Ministri i Arsimit Mirela Karabina ka garantuar se procesi do të monitorohet plotësisht dhe çdo parregullsi pritet të ndëshkohet. Çdo presion apo premtim i bërë maturantëve është i papranueshëm, deklaroi ministria. Gjuha e huaj është provimi i parë i maturantëve shtetëror për këtë vit. Ndërkaq ministri i Arsimit Karabina premtoi për monitorim të fortë të maturës shtetërore dhe zbatim rigoroz të ligjit. Çdo shkelje në proces do të ndëshkohet, pohoi Mirela Karabina. Ministria Teknike e Arsimit ju bëri thirrje të rinjve të denoncojnë çdo abuzim apo parregullsi, duke vënë në dispozicion numrat e telefonit dhe adresat në faqen e dikasterit. Nën sekretari amerikan i shtetit Thomas Shannon do të drejtojë sot ceremoninë e antarësimit të Malit të Zi në NATO. Zyrtarisht kryeministri Duško Marković pritet të depozitojë të ashtuquajturin instrument të pranimit, duke e bërë Malin e Zi antarin e 29 aleancës veri atlantike. Mes të pranishmëve do të jetë dhe shefi i NATO-s, ndërsa nga e mërkura flamuri malazez do të valvitet në selinë e aleancës në Bruksel. Punonjësit e kurudhave të Maqedonisë nisin sot grevën e paralajmëruar. Makinistët dhe kolegët e tyre të trenave kërkojnë trajtim financiar më të mirë dhe respektimin e pushimeve gjatë festave. Gjithashtu kërkojnë respektimin e afateve për pagesën. Sipas tyre, legjislacioni i punës nuk është zbatuar për rreth 10 vite. Irani e cilëson të papërgjeshëm vendimin e Donald Trumpit për të tërhequr nga marrëveshja e Parisit për klimën. Sipas vendit islamik, ky vendim do t'izolojë gjithmonë e më tepër Shtetet e Bashkuara. Ministria e Punëve të Jashtme në Teheran thekson se tërheqja e Washingtonit është mungesë përgjegjësie kundrejt komunitetit ndërkombëtar. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.